Me një paket propozimesh në tryez për të ndryshuar në kodin zgjedhor, përfaqësues të shoqërisë civile u kanë kujtuar partive politike, kryesisht dy forcave të mëdha, se kanë shumë pak kohë në dispozicion për të kryer reformën, për llogaritur ky afat në raport me zgjedhjet e radhës ato lokale 2011. Në maksimum janë dhe 9 muaj, afati maksimal, dhe zgjedhjet e ardhshme do të zhvillohen. 6 muaj përpara kësaj date nuk mund që të realizohen ndryshime në kuadrin ligjor. Pra kemi në dispozicion vetëm 3 muaj, ndërkohë kur politika akoma nuk ka zgjidhur problemet midis vetes. Në cilësinë e kryetarit të Lëvizjes Socialiste për Integrim, Ilir Meta vlerësoi angazhimin e shoqërisë civile në këtë proces. Ai nënvizoi gjithashtu nevojën për kryerjen sa më parë të reformës zgjedhore. Me kodin aktual, LSI-ja praktikisht do ishte forcë politike shumë e kënaqur sepse çështja e administrimit është një çështje zgjidhur për të pas këtyre zgjedhjeve. Por ne nuk mendojmë dhe asnjëherë nuk e kemi parë në një plan të ngushtë. Ne jemi të hapur për çdo opsion. E rëndësishme është që ne të kemi një konsensus të plot dhe mbi të gjitha që reformat mos lihet për minutat e fundit dhe mbi të gjitha që ai që humbet të respektojë ato rregulla që i kemi vendosur të gjithë. Në emër të opozitës, kryetari i Partisë Demokracia Sociale Pascal Milo kushtëzoi hartimin e reformës zgjedhore me kryerjen e procesit për transparencë të zgjedhjeve të përgjithshme të 28 qershorit 2009. Si përfaqësuesi i opozitës, unë dëshiroj të theksoj se procesi i reformës zgjedhore duhet të shkojë paralelisht me procesin e hetimit të zgjedhjeve të 28 qershorit. Deputeti demokrate Ngelej Dalibeja i tha se ajo çfarë në të vërtetë mungoi ligjit zgjedhor më shumë se nevoja për përmirësim të tij është besimi, ndaj dhe sipas tij, ndërhyrjet në të duhet të rregullojnë pikërisht këtë ngërç. Besojmë të gjithë që kodi zgjedhor si teksti bazë ligjor është një cilësi e mirë. Ajo çfarë na mungon është pikërisht besimi. Besimi tek ky mekanizëm administrativ dhe ligjor. Nikol Lesi në emër të Lëvizjes Demokristiane kujtoi se kryerjen e reformës e ka në dorë tashmë opozita, për shkak dhe të deklarimit të kryeministrit Berisha për një reformë bazuar tërësisht në rekomandimet e saj. Jemi konkret, lideri i mazhorancës e ka lënë topin në fushën e opozitës. Bëjeni kodin si dëshironi dhe ua votojmë. Tani a mundet zoti Milo dhe miqtë e tjerë që ta bindin opozitën kryesore që të bëjë 84 vota, ta ndryshojmë kodin. Lesi ishte i vetmi përfaqësues politik që ofroi në tryez dhe propozime konkrete. Duhet në taksative që të gjejmë një mënyrë, a në kod penal që ti ish ministri, apo në kodin zgjedhor prap ish ministri bashkë me ju, 10 vjet burg komisioneri që i rezulton qoftë e një vot e vjedhur nga hapja kutis. Kërkoj që të mos zhduken partit e vogla, që janë një konglomerat i madh dhe që balancojnë shumë herë të 12. Ose 13 nëse shprehjem dëshi. Tani, unë mendoj që të ketë sistem proporcional kombëtar, rajonal, ja pam hajrin dhe rezultatin. Çdo parti politike që merr pjesë në zgjedhje, pas zgjedhjeve të ketë drejtë të hapi në kod zgjedhor të shohët çdo kuti votimi. Aksioni qytetar për reformë zgjedhore propozoi ndër të tjera sankcionim në kod të së drejtës partive politike për përzgjedhjen e gjyqtarëve që shqyrtojnë ankimimet, mos zëvendësimin nga partitë në mënyrë arbitrare të komisionerëve apo dhe votimin elektronik.